Po, bro. Mirë, mirë, po i preshe disa boja shtetit, e keni gjetë kollaj këtu me katunarët tonë. Preshi të bën me krah. Si Po, tha, po, po, i si tha I motra. kanë çmimet në tokë. Qa po ata, drek me presh, po që ke prap. Pra, kemi 11 pakete cigare. 3 dollari presh. Nga 17 kemi Ke pazari. e. Nga 17 kemi 11 paketa cigare tani. Jemi okay? Po. Mua, neve s'na lejohet tash i rroba dhe kam Edhe fitove 6, 12, 15 mijë lekë. 50.000 lekë bëjmë gjithë perimin. Po pra, s'kem po thonë. Nga prasi im u bërë revolucion. Na bllokoni. A, mama. Liri. Qa, Prasi e zeza, bëri. ke? Shes çorap. Mi solli para dy herë. Na rroft pras. S'ka gjë. Të reja i kam vetëm me S'ka gjë vetëm që ti një pak zeza, se Po një qepshakis, basi të hajmë pras. Jo, nuk lejohet këtu sepse kështu. Okej, atëherë ta mbyllim. Kaq. Mbyllë se, u vetëm mbyll? Tani Ma e sa hapë ti deshin, vendos edhe llogaritjen këtyre. Sa janë 600 lekë më pak. Po më ushtroni shumë presion. Duke ndenjur urët. Do filloj të dem kokën? Krojoni që keni në i 500 lekë si puna visit, ta bëjmë 1500 i kam, më shumë Lekë po ja dhash për dasmën e vllait Adit. Kur kam një sa na më e çak nuk. Sa, e? Kemi çakmak. 30.000 lekë? Hape buxhetin. Rastësisht e gjetëm, ishte pa mete, kisha harruar. Ka 30.000 lekë më. Tani sa dalë? Blej sa fishek zjarre. Ta shtojmë. Kishim marrë çik verë për dekë. Okej. Merë. Po sigurisht e një verë aty, që do Hajde llapi e e bëjmë pash. ta kebabin ne po. Di, te dhoma ju nuk e di ç'a ndodh. Duhet. Mos u fute dollapet e tjerëve, mos E kam ai është gjetur dollapi. Po e pash, po hapeshin dy kanata të pash që ka verë. Ta nxjerrësh? Ajo është vera ime. Po ta gëzosh. Ora kontrolli ti të zgjidha gjë. Aty ku s'ta pret mendja pra, që ti të hapur fare, mundësisht mbi komodin. Guxova se i keni kanatet e prishura dhe bëme e lëviz. Po të shkej, moj, ti të shkej, se ti e di që s'jam ai zemër keqe. Mos jetë Ty bo njerëz që ufull po nëse e ankohesh ke ka shumë sta e e ke fare. mulu. Ka kalu një javë, këta kanë kalu 2 muaj. Ky më tha mua që bëj polemika të shtirëra. E kam shënuar të gishte, kështu. Gati. S'kam më vend Kur këtej, na po do ta shënoj këtej. Ë? S'kam këngën. Mua ma këndojnë. Ta dish. Kanë humë Po gjëra. shtrihem çik kështu. Mu më ka humi rryp, më ka humi sarafan. Një, ato që më humbi e qena. Ah, vjen keq. Nuk jemi njerëz pa njerëz që na duan. Po Pinocchio. Si tha, në rast se do të arrisësh pa vdekshmërinë, bëj në mënyrë të atillë që të dashuroj një artist. Po legjendë pa. E pra, edhe ne kemi arrit sa sene. Isha po më bën moza një poezi të paktën se këngë. Një rrypi një shi. Floriri. Duhet të kenë rënë poshtë, ose te sunduku, ose shi poshtë krevatit. Se s'te ka lëviz njëri. A Suzi i ka kjo? Prit nga tokë pastrim. Dëgjoj të tha, Eliri. Eliri. Indri? Iliri dje. Është e kaluar mes krevateve. Pa, ma, pa, ma, pa, pa. Pu, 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 pu. Qa të them unë shkoj? Po qa të më thuash? Pickatore ke ti? Ma japësh që të ish dy pikë? Dy pikë. Se unë bëj lazerin këtu. Se duke pasur që kam të ovario policistiko, kam shumë kështu Edhe unë pëlure. kam, po s'kam më shumë. Dhe i kam bërë lazer. Po problemi është që unë këto që i kam bjonde dhe nuk ma godet lazeri. Kështu që duhet të jesh me patjetër kështu se ndryshe s'ka. Po bjonde bjonde që s'ka pigment. Flokët i ke shumë mirë kështu. Kështu, më të errta? Më të errta? Jo, mu më pëlqen them më të hapura. E pra. Jo, ka mos më pëlqen shumë ajo ngjyra. Nuk ishte shtatën me vete, më bëri gjashtën. Se sa kërkova unë këtë, unë ja kërkova koper biles, pa bëtë kuqe. Po, ajo koper. Ajo kuqe më shkon shumë. Mua më pëlqen më shumë kështu. Shkarkon kjo? Po, po thjesht do të jetë një njëtrajtshme, nuk është e njëtrajtshme. Edhe në asaj pe, as ajo goca që t'u përgjigj keq, është çka. S'kemi më lek, mor burr. I mbarum. Pse ti mendon që me 10.000 lek, 15.000 lek që na u liruan neve, ne ja dolëm? Se sa bëjnë ato? Gjitha ato perime janë nga 3-4 sa bëjnë ato kile. plastike? A një nga ajo mund të bëjmë minimalisht 3.000 lek. Po Soni mund ta pi Sa copë ke porosit? Po. Po ja katër do porosish ti pesë. Ato të pahapur po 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 me i pas blej ato edhe në i fusin se i kanë harxhu lekët ndërkohë. Ha? Po me i pas blej se i ke porosit që radhën tjetër ti edhe na i fusin aty. Po jo, pra se si detyrim. kam porosit radhës që kaloj. Sepse A, si mua ke ma porosit thanë, radhës që një ditë më vonë, unë shkova dhe pyeta për garuzhdën dhe për ato dhe më thanë që duhet ta kisha vendosur në buxhet. Jo thash mos na mos është Ha? Thushe se. Jo, jo. Thash mos nofta i ka porosit ajo dhe na i fusin aty Jo, në pra se çmime. s'kishin buxhet. Unë kërkoj, ujë prapë, me heq prapë kur, gjojnë. kur kam qenë për shembull kërkova kosha për rrobat e palame dhe më tha futi në buxhet, pastaj më vonë erdhën vetë. Do vinë, do vinë se s'do na lejnë kështu tu është bë frigoriferi, Nuk futen dot aty. është bë frigoriferi, reçeli, reçeli rri afër qepës. Qumshti rri afër afër si në fermë, afër si në fermë. guacamoles, domethënë nuk di domethënë. Po i banane e ka fshu me i herë futet në frigorifer. Majoneza lehet jashtë. Po. Majonezën e kam parë. Pash dhe një karrige brenda frigoriferit. Përveç se gjëra se duhet të rinë aty brenda. Mendova se brenda e zhveshme majonezës. në frigorifer. Afër me Lale, krem i na karamel. pusin qarë pa pam. Afër me krem Lutem, karamelin. urdhra. Me, jemi Po të ja, gjithë të tava brenda. me mish. O grupi, me që jemi të gjithë të brenda. gjitha urdhër, se- Nëse hapen ato kavanozat, tiguljo, ato me fërgesra me Mos i brokla lejni ato. dhe rini jashtë, thartohen dhe helmohemi. Okej? Që shkojmë në spital. Në rast se i hapni, t'i fusim në frigorifer. Kaq e thjeshtë. Po grupi, Edhe i ne gjithë jemi tjetër. të gjithë brenda. Ju lutem, është një proces shumë i rëndësishëm që mbase mbase ka nevojë për një tutorial. Atëherë. Një sekond se dua ta shpjegoj Prit, prit, këtë. prit se kam të themi gjë unë shpejt e shpejt edhe ashtu. Ju falenderoj herë të gjithëve sot për punën që keni kry, se ishte shtëpia lëmshë për mua, ju lum ju lumshin durt edhe keni bërë punë Thash fantastike. se do thoshë ju lumë. Tani, shikoni pak tutorialin, ju lutem se është shumë e rëndësishme dhe Po ti majmë po e kështu, shpjegoj kështu shumë kollaj, 101, marrë, do të thënë njëri për tjetrin. për fillestarët. Hapet dera. E Unë kujt? futem brenda, shikoj, wow. Dera e kujt? Këtu është tualeti. Oh, e hapim tualetin. Ulemi te tualeti. Psh, mbaroj punë te tualeti, bëj atë që duhet bëj. Oh, që nga një buton. E shtypim butonin, e shtypim butonin dhe e shofim tek sa rrotullohet. Deri sa të mbaroj rrotullimin, ne nuk Vorbulla. lëvizim nga aty. Mbaron ajo shikojmë, s'është pastru mirë. Prap e shtypim edhe një herë. Mund ta shtypi dy herë? Po, po. Me çfarë dore mund ta shtypim? Mund ta- Me, me cilin dorë të dojmë, madje me... Ka fillet. Dhe mbaron ai proces, ne jemi sigurt për të ikur. me që u hap. Mbyllim derën, Jo, jo. dalim jashtë, Jo, jo. dhe të gjithë jetojmë të Për, lumtur. për çunat, ju lutem, Ka ju lije lutem. Kaq, diçka. kaq, është e dysha. E morëm vesh. Bërë dy herë dhe prap ka diçka. Kemi një, kemi një Po, kështu, jam se frup, frup, frup. E Keni fusim vënë atë, pucët mrena ju. Me herë dy mbarojmë herë. frup, frup, Do, do, frupin, edhe e lëm prap. Këtë e kisha për të gjithë dhe banjën e çunave dhe të gocave. Jo, për Iliri, ke çunat, çunat ka na le Iliri, ta diçka. ilustrojmë vetë, po pa... Jo, unë po mundohesha mizans.